Në Lajme ndër të tjera do të ndiqni përplasje fizike mes policisë së shtetit, Bashkisë të Pelenës dhe tregtarëve ambulant në ujin e ftohtë. Sekuestrohen 81 kg kanabis sativa në operacionin e koduar Koshta në Memaliaj dhe Libohov. Ka përfunduar faza e parë e regjistrimeve në Universitetin e Shirem Çabej në Gjirokastër. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ këtu në Radio Televizionin Kanal 7, ku do të shohim tashmë më gjerësisht materialet e përgatitura. Përplasje fizike mes policisë, Bashkisë të Pelenës dhe tregtarëve ambulant në ujin e ftohtë. Tregtarët kanë kundërshtuar vendimin e bashkisë duke e cilësuar klientelist. Bashkia thotë se do të zbatohet një projekt prej 2 milion eurosh që do të punësojë mbi 50 persona. Bashkia e Pelenës në bashkëpunim me Policinë e Shtetit dhe Policinë Bashkiake të saj ka ndërmarrë gjatë ditës së sotme një aksion për lirimin e hapësirave të zëna nga tregtarët ambulant në zonën turistike të ujit të ftohtë. Gjatë këtij aksioni policia ka hasur në kundërshtimin e tregtarëve të cilët pretendojnë se po largohen nga aty vetëm për interesa të ngushta të një individi i cili do ndërtojë një kompleks në këtë zonë. Ne ushqehemi këtu, kemi mbi 10 vjet dhe mbajmë familjen me këtë, shprehen tregtarët, ndërsa theksojnë se në asnjë mënyrë nuk do të largohen prej aty, pasi janë në pritje të legalizimit të tokave dhe disponojnë dokumenta. Por kundërshtimet e tregtarëve nuk kanë zgjatur shumë, pasi policia ka shoqëruar në komisariat 2 shtetas, një grua dhe një burr, ndërsa është bërë edhe konfiskimi i mallit që tregtohej aty. Jam shtetas luzatar e Djator Shqibini dhe kam pronësinë time me 7501 truallin tim këtu. Për arsye personale të kryetarit të bashkisë, nuk i di rrethana se si janë. Dhe çfarë përfitime përfiton kryetari, është padrejtësisht këtu që po më bie. Ka marrë lekë e tjetër dokumente për këtë tokë. I kam dokumentacionet e të gjitha dhe jam në proces legalizimi. Në momenti kur mua më kthehet përgjigja për legalizimin, pastaj të vazhdoj institucionet bashkiake. Faleminderit. Zonjë këtë jep lekun e të më heqë mua, unë vajta 10 vjet këtu që po më flen fëmijët në kasolle këtu. Tani me zi kemi ndërtuar. Kemi 10 vjet. Edhe ai do të isheni nuk luaj këtu do vdes mu këtu edhe të bëj njëri provë të futet. Grupun do t'i hap. Keni dokumente? Po kam, i kemi futur në legalizimin të gjitha. Në Qibini, Tilian Qibini. Pa dhe hequni këteja. Ju lutem bëj Fire të bëjun këja. Se të kam paguar. Ore kryetar të kam dhënë lekë vit për vit. Hapësirë publike, vjet nuk ishte hapësirë publike. Ore vjet ka hapësirë publike, vjet çake. Deri tani çaj ishte, tani më vjen ti mua se bëri një lokal ai atje dhe kërkon ta marrë deri në Gjirokastër pronario. Ore ç'a nuk do të dish ti? Ju keni dokumenta të drejtë? Dëgjoj më zonë, neve këtu vajtëm 10 vjet. Kemi paguar bashkisë dhe komunës, i paguajmë që komunë, po tani u bë bashki. I kemi paguar hapësirë publike, urdhro, sa për 10 tavolina për 20, ja paguajmë vit për vit. Tani ai zotria ka bërë një lokal atje dhe e kërkon këtë, që ne e kemi ndërtuar vetë, kemi derdhur gjakun. Edhe e kërkon ai se ka miqt atje lart, ai edhe kërkon tani do ta bëj unë, thotë, është e imja kjo. Edhe nuk është as në luzati ai, po i ardhur. Kurse ne mi vëndalli këtu. E do të shkoll vëndalli, tani do vi. Do të them një diçka. Dëgjoj. Greqia bën një projekt për Vorjoepirin. Bën një projekt e miraton në komunitetin evropian. Ne si shqiptar duhet të bëjmë, duhet ta lëm të na vi, të zbatojmë projektin atje. Dhe ky ka bërë një projekt në anën e tij dhe kërkon ta zbatojë në kurrizin ton. Është e njëjta gjë, si kjo, sikur Greqia tash të bëjë një projekt në komunitetin evropian t'i aprovohet, edhe ne shqiptarët të rinë të vinë navi greku të navë për para, si të përna vën neve këta. Do lëvizni? Jo, vetëm të vdekur, po na vranë, po na pushkatuan në rregull. Ne nuk bëjmë asgjë kundra shtetit, se do mundim. Shteti vetëm po na pushkatoi. Të vitë na mbar pluma bam ose na marr dashpir në komisariat të gjithëve, siç jemi. Ne pa buk nuk mund të rrim. Për çfarë? Por nuk kemi bërë gjë shtetit, vetëm i kemi dhënë.
Vetë po japim, vit për vit po japim. Që dhe nuk nxjerrim në një këtu se ç'është, ja. Urdhro. Ne ndërtuam neve dhe u bën xheloza. Se pse punuam ne dhe ndërtuam, se që ferra këtu. Ka qenë ferra, ne kemi mbushur me skrepa, kemi hedhë lekë dhe tani u bën xheloza, ka se u bë tokë mirë. Edhe u pëlqen pushtetarëve. Nga ana tjetër, nëpërmjet zëdhënësit të Bashkisë Aleksandër Toti, Bashkia e Tepelenës sqaron se projekti që do të zbatohet në ujin e ftohtë ka vlerën e 2 milionë eurove dhe parashikon punësimin e mbi 50 personave. Qëllimi i aksionit, shpreh Toti, është zhvillimi i zonës dhe rritja e cilësisë së shërbimit në këtë zonë mjaft të frekuentuar nga turistët. Kjo do të shtrihet në gjithë zonën, sepse padyshim projekti është për të gjithë zonën normalisht dhe aty do të zhvillohet një projekt serioz, sikurse ju thash, ku këta tregtarë që kanë tregtuar deri më sot në format jo në format e dhura, pra gjithë ideja është si të rritet standardi dhe cilësia e shërbimit. Dhe ky është gjithë synimi jonë. Dhe absolutisht nuk ka bashkia nuk ka për qëllim dhe nuk ka asnjë synim që të largojë tregtarët nga kjo zonë. I vetmi synim pra dhe e vetmja strategji që bashkia do të ndjek në këtë 4 vjeçar, sikurse ka dhe në planet strategjike të saj, është zhvillimi i turizmit të Tepelenës. Dhe duke u nisur që nga uji i ftohtë normalisht dhe duke shtrirë pastaj në gjithë zonën. Atëherë, për sa i përket këtij pretendimi, unë do të thoya që Bashkia e Tepelenës sigurisht ka lidhur një marrëveshje dhe ka dhënë një leje për shfrytëzim dhe shfrytëzimin e zonës, ku do të ndërtohet një biznes tepër i fuqishëm, i cili do të hyjë mjaft, unë jam i bindur që do të shërbejë mjaft zonës, jo vetëm për standardin e lartë të shërbimit që do të ketë dhe por përtej kësaj do të jetë dhe një potencial shumë i fuqishëm në punësimin e këtyre banorëve dhe rehabilitimin ose mund të themi arritjen e cilësisë së shërbimit në gjithë zonën. Në ujin e ftohtë në Tepelen ushtrojnë aktivitetin e tyre mbi 40 shitës ambulant. 81 kg kanabis janë sekuestruar nga policia në aksionin e koduar Koshtan në Memaliaj dhe në Libov. Në pranga ka rënë një 45 vjeçar. Goditën 2 rastet prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike, operacion antidrog koduar Koshtan arrestoi flagrant një shtetasi dhe vijon puna për identifikimin dhe kapjen e autorëve të tjerë. Sekuestruan gjithsej 81 kg lëndë dyshuar narkotike, kanabis sativa dhe një armë gjau. Në vijim të punës për parandalim dhe goditjen e prodhimit të shitjes së lëndëve narkotike, gjithashtu në vijim të kontrollit të territorit, si dhe mbas të informacionit të marrë rrugë policore, shërbimet e komisariat të policisë Tepelen bashkëpunim me specialistë sektorit të hetimit të narkotike në drejtorim vendore policisë Gjirokastër ka zhvilluar operacion antidrog. Si rezultat e operacionit koduar Koshtan në një banesë të braktisur në fshatin Koshta me Malia nga shërbimet e policisë u gjetën disa thas, brenda të cilëve kishte lëndë të dyshuar narkotike kanabis sativa, si dhe një armë gjau teke e markës Baikal. Pesha totale e lëndës narkotike 75 kg, me cila sekuestruan cilësinë e provës materiale, po punuat për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Gjithashtu nga specialistë sektorit të hetimit të narkotike u bë arrestim flagrant si shtetasit Neding Karavilla, 45 vjeç, banues në Libov, Gjirokastër. Arrestimi i këtij shtetasi u bë pasi në bazë të informacionit të marrë në rrugë policore se shtetasi si përmendur dispononte lëndë narkotike nga lëndë sativa në banesën e tij. Nga shërbimet e policisë u kryen kontroll në banesë. Nga kontrolli ushtruar gjetën 2 qese dhe një thes brenda të cilës kishte lëndë narkotike kanabis sativa. Pesha totale e lëndës narkotike ishte 6 kg, e cila sekuestruan cilësinë e provës materiale. Materiali kalon prokurorisë rreth gjyqësor Gjirokastër dhe primet të mëtejshme. Ka përfunduar faza e parë e regjistrimeve në Universitetin e Qërem Çabej, ku numërohen deri më tani 200 studentë të rinj. Ndërkohë, rektorati i këtij universiteti njofton se data 20 është dhe faza e dytë e regjistrimeve. Në Universitetin e Qërem Çabej në Gjirokastër ka përfunduar faza e parë e regjistrimit të studentëve. Rreziku i mbylljes së 5 degëve është minimizuar, ndërsa janë afruar vetëm në këtë fazë 200 studentë të rinj, të cilët kanë zgjedhur të studiojnë në të. Sipas vendës së rektorit Jani Dine, raundi i dytë i regjistrimeve fillon për Universitetin e Gjirokastrës më datën 20 shtator. Në Universitetin e Qërem Çabej Gjirokastër përfundoi faza e parë, do thënë raundi i parë i regjistrimeve për vitin akademik 2017-2018. Ishte data 11 shtator, që ishte shënonte pikërisht fundin e regjistrimeve. Si përfundim, në Universitetin e Gjirokastrës u regjistruan aktualisht rreth 200 studentë, që do të thotë se të gjithë ata studentë që aplikuan pranë këtij universiteti qëndruan po këtu. Kjo do të thotë që ishte një zgjedhje me dëshirë e tyre. Me përfundimin e raundit të parë, ajo çka vije re është, më thënë, kujdesi i duhet patur për fillimin e raundit të dytë. Bëjmë dije se në datën 15 shtator, sot që ne flasim, deri në datën 22 shtator, fillon raundi i dytë i aplikimeve të maturantëve pranë universiteteve. Do të thotë që në të gjithë Republikën e Shqipërisë, në gjithë universitetet shqiptare, fillon sot data 15 të ndarë me qarqe. Bëjmë dije dhe theksoj se qarku i Gjirokastrës është pikërisht data 20 shtator. Në datën 20 shtator të gjithë maturantët e qarku i Gjirokastrës
që përmbledh gjirokastët e PLN përmet gjithë zonën, kanë të drejtë të aplikojnë pranë shkollave të tyre në datën 20 shtator. Të kenë kujdes, të ruajnë afatet kohore, të respektojnë datën, sepse dalin jashtë me të kohës për të aplikuar. Së dyti, problemi dytë që ne duhet të theksojmë, është pikërisht dhe fakti sepse kanë filluar dhe regjistri aplikimet për transferim studimesh. Që do të thotë, të gjithë ata studentë që duan të transferojnë studimet nga një program studimi të universitetit, një program studimi universitet tjetër të parafort me të, kanë të drejtë të fillojnë të aplikojnë deri në datën 19 shtator. Pra, jemi në proces. Ky proces ka filluar, kemi prurje, si thuaç, ardhje të studentëve nga Universiteti i Tiranës drejt universitetit ton dhe po aplikojnë në programet studimi që ata kërkojnë. Pas datën 19 shtator mbyllet procesi i aplikimeve. Prandaj u bë thirrje gjithë atyre cilët kanë dëshirë të shikojnë mundësinë dhe të plotësojnë dokumentacionin përkatës për të regjistruar pranë këtij universiteti. Dhe problemi tjetër kryesor që kemi ne është janë regjistrimet në programet e studimit mase profesional dhe mase shkencor. Ka filluar procesi i regjistrimeve. Afati i fundit i regjistrimeve është data 20 tetor. Do me thënë, të gjitha ata studentë të cilën kanë kryer programin e studimit bachelor dhe kanë të drejtë të vazhdojnë programin e studimit mase profesional, të fillojnë të aplikojnë deri në datën 20 tetor. Të mos presim datën e fundit, por të vinë sa më shpejt për të regjistruar, sepse është nga praktika që ne kemi, fillojnë dhe pastaj humbasin të drejtën e aplikimit të tyre për të vazhduar studimet. Kjo është situata në Universitetin e Qeverisë së Gjirokastës, po kështu dhe gjithë universitetet shqiptare. Ne jemi ka përmirësime, me thëmë megjithatë akoma jemi në pritje të rritjes të numrit sepse është kontingjenti i studentëve të cilët nuk janë regjistruar në asnjë program studimi. Po kështu janë studentët të cilët janë provimet e vjeshtës dhe kanë të drejtë të aplikojnë tani në një program studimi, me thëmë shpresojmë për një rritje të numrit të këtyre studentëve. Ajo që vumre ishte ardhja me dëshirë e tyre në raundin e parë. Universiteti e Qerem Çabej në Gjirokastër ofron për studentët degët më të kërkuara në tregun e punës, me një staf akademik të kualifikuar dhe kushte mjaft të mira të zhvillimit të procesit mësimor dhe praktikave në lëndë të ndryshme. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota, ju njohin minutat në vijim. Disa njerëz mbetet të plagosur në stacionin e metros Parsa Hungri në perëndim të Lodhës si pasojë një shpërthimi. Raportohet në aventgjarje janë ende të paraqarta, por pasagjerët e metros tanë se kishin parë një pajisje dyshim dhe dëgjuan një shpërthim në tren. Forcat e policisë dhe ekipet e inxhinierëve gjendeshin tashmë në aventgjarje bashkë me ambulancat, por zyrtarisht ende nuk ka detaje për ngjarjen. Zyrtarët e policisë thanë për mediat se duan të jenë të sigurt për atë që ka ndodhur përpara se të flasin publikisht. Aktualisht metroja është ndaluar në linjën nga Ers Country deri në Wimbledon pas alarm për sigurim. Mediat bazuar në dëshmitë e pasagerëve në tren raportojnë se disa persona plagos si pasojë shpërthim misterioz, ndërsa të tjerë për shkak të panikut që pason dhe turmën e madhe që përpiqet të largohej me shpejtësi. Londra dhe gjithë Britania ka shtrënguar shumë raste të sigurisë për shkak të kërcënimit terrorist dhe megjithëse incidenti i fundit është ende i paqartë, mjaft për shkaktuar panik në vend. Korea e Veriut duket se po kryen testin e radhës së raketave balistike dhe së fundi ka lëshuar një tjetër raketë nga Penjani. Goditja e radhës me raketë ka shqetësuar Japoninë, e cila ka kërkuar banorët e saj strehojnë në vend strehime të sigurta. Ky veprim i Koreas së Veriut vjen fill pas miratimit të paketet e re sanksionesh ndaj saj ndaj Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Ende nuk dihen raportet nëse ky test i radhës ka rezultuar i suksesshëm apo jo, ndërsa raketa ka kaluar mbi territorin japonez. Ndërkohë Korea e Jugut dhe SBA janë duke analizuar detajet e dhënat e raketës që sapo lançuan, raporton lajmet Yonhap. Të dhënat e para tregojnë se raketa ka arritur në lartësinë 770 km, ndërsa ka fluturuar në distancë prej 3700 km. Minjëherë ka reaguar dhe Pallati Prezidencial i Koreas së Jugut, Shtëpia Blu, duke thirrur një takim urgjent të Këshillit Kombëtar të Sigurimit. President Donald Trump garanton të njëjtën banorët e Florida që rënuan nga uragani Irma për mbështetjen e qeverisë amerikane në vizitën e tretë të tij në këtë shtet gjatë 3 javëve të fundit. Ai përgëzon ashtu skuadrat e emergjencës për kufizimin e numrit të viktimave të uraganit Irma, stuhia e dytë më e madhe që godet SBA këtë vit. Do t'i them se jemi 100% me ju, do të kthehemi edhe më shumë herë të tjera këtu. Ky është një shtet që e njoh shumë mirë, siç e dini, dhe këta janë njerëz special që ne i duam, tha Trump. Vizita e Trump vjen pasi policia e Hollywoodit nisi hetimet kriminal për atë që ndodhi në një shtëpi kujdesi për të moshuar, ku 8 pacientë humbën jetën pasi goditi nga mbetjet pa energji elektrike dhe vazhdojnë të funksiononte pa ajër të kondicionuar në një nxënës përvolues. Presidenti me kapelën e bejsbollit me të cilën shkruan USA viziton dhe Naples në Florida, afër të cilit Irma preku tokën të dielën duke u shpërndar sanduiç banor në një qendër provizore. Numri viktimave nga uragani Irma shkon në 81 të njëjtën, mes të cilëve 38 vetëm në SBA e të tjerë në Ishujt e Karaibe, mes të cilëve Puerto Rico, Ishujt Virginia e të tjerë.
Organizata për drejtat e njerëzit Amnesty International publikon imazhe sa të Eltorit sipas të cilit tregon fushat e organizuara për të djegur fshatrat e Rohingyinave në perëndimin e Myanmarit. Amnesty pretendon se këto janë provat që tregojnë fare hapur përpjekjet e ushtrisë për të dëbuar këtë minoritet musliman nga vendi. Sipas asaj organizate, provat veç mediave teknologjike si satelit, fotografi dhe video bazohen dëshmitë e dëshmitarëve okular që tregojnë se për rreth 3 javë ushtria djeg sistematikisht fshatrat e muslimanëve. Amnesty thotë se provat tregojnë qartë që forcat sigurisë Myanmar po e djegin krahinën rakie dhe ky është pastrim etnik, por ushtria pretendon se po lufton militantët dhe thotë se nuk shënjestron civilët. Thuaj se 400.000 Rohingya janë strehuar në Bangladesh, kur dhuna nisi dhe vetë qeveria e Myanmarit thotë se 30% e fshatrave të tyre janë zbrasur. Presioni ndërkombëtar është shtuar ndjeshëm dhe mbi liderin de facto të Myanmarit dhe njëkohësisht fituesen e çmimit Nobel për paqen Aung San Suu Kyi, që të dalë dhunën deri tani ajo vetë nuk ka bërë asnjë gjë, por të thorazi ka mbështetur fushatën ndaj Rohingyas, duke bërë që shumë njerëz të kërkojnë që t'i hiqet çmimi Nobel. Procesi mësimor ka nisur për 200 nxënësit e shkollës profesionale Thoma Papapano. Drejtoresha e këtij institucioni bën me dije se regjistrimet do të vijojnë deri në fund të muajit shtator. Në shkollën e mesme profesionale Thoma Papapano, procesi mësimor ka nisur për rreth 200 nxënës. Lidhja e kontrata mes bizneseve të ndryshëm është një hap mjaft i rëndësishëm për drejtorinë e këtij institucioni, pasi vetë nxënësit kanë mundësinë që të vënë zbatim dijet e marrënorët mësimore. Drejtoresha Renata Poleri pohon se kushtet gjatë këtij viti janë përmirësuar ndjeshëm, ndërsa ende nxënësit kanë mundësi që brenda muajit shtator të regjistrohen në këtë shkollë. Edhe në shkollën e mesme profesionale Thoma Papapano Gjirokastër, mësimi ka filluar rregullisht. Si vjet neve i hapëm të 4 drejtimet mësimore, ashtu siç kishim dhe premtuar në një intervistë më përpara me ju, pra u hap edhe drejtimi mësimor teknologji, informacioni dhe komunikimi. Regjistrimet pranë kësaj shkolle nuk janë mbyllur, ato do të vazhdojnë deri në fund të muajit shtator. Pra nëpërmjet televizionit tuaj ju bën thirrje të gjithë nxënësve që akoma nuk e kanë vendosur se ku do vazhdojnë arsimin e mesëm. Arsimi mesëm profesional është një mundësi jo e mirë, por shumë e mirë për ta. Edhe dega teknologji, informacioni dhe komunikimi është një zgjedhje shumë e mirë për vajzat, të cilat akoma janë në dilemmën e zgjedhjes së arsimit të tyre të mesëm. Këto ditë po zhvillohet edhe shpërndarja e teksteve, për sa i përket lëndëve të arsimit të përgjithshëm, tekstet kanë ardhur pranë shkollës dhe janë duke u shpërndarë nga mësuesit. Ndërsa për tekstet e arsimit profesional, akoma jemi në një procedurë komunikimi me shtëpitë botuese që janë të veçanta në lidhje me arsimin e mesëm të përgjithshëm. Ky është javën e parë, nxënësit që kanë praktik profesionale në orar, po i zhvillojnë atë pranë ambienteve. Ju e dini që vjet erdhi kabineti i shërbimeve mjeteve transportit, që është shumë i kompletuar për të zhvilluar praktikat profesionale, nxënësit që kanë zgjedhur këtë drejtim. Por edhe 2 drejtimet e tjera mësimore e kanë të kompletuar ambientin ku zhvillohet praktika mësimore. Ndërsa nxënësit e vitit të tretë e zhvillojnë praktikën në biznes. Ne vemi duke nënshkruar kontratat me bizneset përkatëse, ku këta nxënës do të zhvillojnë praktikën mësimore. Është momenti për të parë tani më parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit.
vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi. Koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj informacionet në çdo hap, kudo që të ndodheni. challenge.rokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Të nderuar teleshikues, me parashikimin e motit kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Dekor.